pjesë e përurimit të rifillimit të punime për ndërtimin përfundimtar të memorialit kushtuar heroit Besim Nrecaj ishin familjarë dhe bashkëvendas të tij, zyrtarë të lartë të komunës së Prizrenit dhe ata nga dega organizatës së veteranëve të luftës të ushtrisë qelimtare të Kosovës. Kryetari Mitar Haskuga vlersoi lart sakrificën e heroit Besim Nrecaj në përpjekje të mundimshme të shumë brezave për shërimin e Kosovës, si dhe shprehu besimin për mbarvajtje të punimeve dhe përurimin me kohë të memorialit. Populli shqiptar që nga viti 1912 ka lënë rezistencën e saj ndaj pushtusit sërb dhe në këto periudha të ndryshme, faktikisht një ndër heronjt është edhe Besim Nrecaj në komunën e Prizrenit, i cili faktikisht ka bërë ballë këtu policisë dhe atëherë ushtrisë sërbe dhe ka rënë heroikisht në këtë vend këtu. Këtu faktikisht jemi duke bërë memorialin kushtuar heroit Besim Nrecaj. Një projekt i cili është zgjat shumë, shpresoj që tani është bërë selektimi operatorit ekonomik, është bërë projekti dhe shumë shpejt do të vim edhe në përurimin e memorialit. Drejtoria e administratës Osman Hajdari tha se ky projekt që pritet të realizohet brenda 3 muajve është në vazhdim të angazhimeve për kujdes ndaj memorialeve shtatorëve dhe veprave të cilat lidhen me lirinë e vendit dhe argumentimit të historisë që na shërbej drejt një të ardhme më të ndritur siç ishte vepra patriotit të patrembur Besim Nrecaj. Ky projekt ka filluar kryesisht në fillim me një iniciativë të komunitetit ku është bënë një pllak për kujtimore në anën e majtë këtu që fushini. Pastaj ka pas një projekt të administrata e qeverisë kaluame. Po vlera projekt ka qenë jashtëzakonisht e vogël, domethënë dikon rreth 9 euro. Dhe faktikisht ne kemi vendosur me pas një projekt ashtu siç e meriton edhe dëshmori i kombit, edhe komuniteti, edhe komuna Prizrenit, po edhe vetë Kosova, për veprën dhe sakrificën e këtyre. Siç e dini, drejtoria e administratës dhe qeverisja lokale e komunës Prizrenit është tani më ka krijuar një standard të ri sa i përket kujdesit ndaj memorialeve, shtatorëve dhe veprave të cilat lidhen me lirinë e vendit. Tu mendoj që brenda këtij viti do të vim në përurimin e këtij memoriali, ku është paraqitur çdo detaj. Domthonë projekti është i detajzuar, ka pasur një procedurë tenderuese, operatori ekonomik është serioz. Mbi këshyrja do të jetë edhe organe komunale, edhe organe nga jashtë, si në çdo projekt tjetër të administratës komunale. Konsideroj se ne të gjallët çdo ditë për herë do të kujdesem për kalumën tonë, për argumentimin e luftës tonë, për lirinë, për cilën ata dhan jetën atë pas shtrajtën e tyre. Kështu që kujdesi ndaj kalumës historike është një lloj garancie për ndërtimin e tarmës. Djali i heroit Hekuran Nrecaj tha se familja është krenare për jetën dhe veprën e babait të tij dhe falenderoi të gjithë ata që po kontribuojnë në ndërtimin e këtij memoriali. E falenderojmë kryetarin Mitaras Huha, drejtorin e administratës Osman Hajdari për organizimin, për angazhimin e këtij memoriali. Nëse familjarën ndihmë një krenar për këtë memorial edhe për veprën, babit lavdi, gjithë dëshmorëve të humbit. Kostoja tërsishme e këti projekti nga drejtoria administratës ka shumën e 89.000 eurove. Ndryshe eroi Besim Nrecaj me 3 maj të vitit 1995, kishte vrarë një nga e prurët më famkisht të policisë serbe në Suarek, Dragan Shoshkic, ndërsa më pasa e bie heroikisht në altarin e lirisë i rrethuar nga soldateska serbe në vendin ku pëndërtohet ky memorial.